Amber ka bërë një deklaratë të bujshme në lidhje me Laertin, duke thënë se ai ka pasur eksperienca me një shoqen e saj transgjinore. Kjo deklaratë vjen pas debatit të ndezur gjatë primejit të sotëm, ku u diskutua përputhjet mes Laertit, Aldos dhe Gjestit. Ndërsa audienca po shijonte dinamikën e ngjeshur të spektaklit nga e papritura, Amber zbuloi një sekret të rëndësishëm që mund të ndryshojë dinamika e lojës për të gjithë pjesëmarrësit. Rrëfimi i Amber ka shkaktuar reagime të forta në rrjet, duke nxitur edhe më shumë diskutime rreth jetës private të Laertit. Disa përdorues të mediave sociale kanë shprehur dyshimin e tyre se këtë shpallje e ka bërë me qëllim për të tërhequr vëmendjen mbi veten, duke e parë Laertin si një objekt iluziv të natyrshëm, me të cilin historia e saj është e lidhur ngushtë, e papritur. Laerti ka eksperiencë me një vajzë transgjinore? Ky informacion i papritur ka hapur dyer diskutimesh, duke bërë që fansat të spekulojnë mbi ndërveprimet e Laertit me të tjerët në shtëpinë e lojës. A ka ndikim kjo në marrëdhëniet e tij me Aldon dhe Gjestin? Si do t'i përgjigjet Laerti kur ta mësoj këtë informacion pas daljes nga shtëpia? Një nga çështjet kryesore që po shfaqet pas kësaj deklarate është reagimi i Laertit. Disa presin që ai të mbrojë veten, ndërsa të tjerë shpresojnë që të reagojë në një mënyrë që do të surprizojë shumë njerëz. Pas gjithë kësaj, është e rëndësishme të kuptojmë se Laerti dhe Amber kanë pasur marrëdhënie përpara dhe çdo gjë që është shpallur do të ketë pasoja për përvojat e tyre në lojë. A është e drejtë që Amber të zbulojë informacione personale për dikë tjetër pa lejen e tij? Këto pyetje po e mbajnë debatin në lëvizje dhe ndoshta do të ndikojnë në mënyrën se si lojtarët e tjerë do të reagojnë ndaj Laertit në të ardhmen. Është gjithashtu e rëndësishme të theksohet se kjo ngjarje mund të sjellë ndryshime në perceptimin e audiencës ndaj Laertit si person. Disa mund ta shohin atë si një figurë me të cilën mund të identifikohen, ndërsa të tjerët mund ta shohin si një personazh të mbyllur që ka përfituar nga rrethanat e rastit. Mbetet për t'u parë si do të ndikojë kjo deklaratë në dinamikën e lojës dhe cili do të jetë reagimi i Laertit pasi ta shohë jashtë shtëpisë ose nëse produksioni do të vendosë ta nxjerrë në prime, ku gjithë publici do të ketë mundësinë të dëgjojë dhe vlerësojë situatën nga një perspektivë